Për shkak të COVID-19, të verbrit kanë anulluar aktivitetet e përvitshme që zhvillohen në kuadër të ditës së shkopit të bardhë. Megjithatë ndodhet së bjeshka, pjesë e shoqatës së të verbërve shkodër, thot për mediat se problematikat mbeten të njëjta, nuk mund të udhtojnë me urban falas, ashtu sikurse e parashikon ligji, dhe po ashtu kanë vështirësi për të qarkulluar në rrugë për shkak të parkingeve. Disa herë keni kena tentue për të atakuar kryetarin e bashkis dhe shefin e qarkullimit për punën e autobuzave, si që kena mnua dhe në djeni, si në e në ullin për krash e në tokë. Jo ma lërgë se para një javet, shoferi më thatë ka pirëshjelma e të ullin tokë. Pra është një ngjarje e jashtëzakonshme për ne të verbëve që ne të sidhen natë dhoj fermet ajo kompani të cilën unë jam takuar disa herë me ta edhe me shefin e qarkullimit edhe thotëm ka bashkia bërgjë. Kena rrugët që s'ka ma për dresë se janë. Pse? I verbër mërë me kalu nga tërtuarin, tërtuar tjetër, haset në makina, vehet përthuar edhe nuk më në kalojnë as karroca e invalidve, si ka dhe të verbër që janë me karroca edhe një të verbe si mund kalojmë në përta. Na, absolutisht kryetarja bashkisë që kura mënua dherim sot, asë një kryetar, bilë një prej ty në një invalid të punë, s'ka ba dërheqje pikrish për këte probleme që së janë mu zgjidhë dhe ka thonë me kenë se nuk në atakojnë, atëherë në jenë detyru me madhe dërheqje. Pra, ne kemi kërkuar 4 shësjatat me 4 vula me tëna firmat për t'i takue, vetëm në karë shefi qarkullimit që në ka takue, në ka verifikue prezencë ty në të hip në autobus dhe duke në na ullë në tokë me zori. Bjeshka apelon ndaj të verbërve që të vënë maskat si mundësia vetme për të mosu infektuar. Desha të thosha gjithë verbe që të majnë maskat e të ruhen si mos të bjenë këj virus i të mërshëm. Qëllimi i këtyre aktiviteteve të ditës së shkopit të bardhë është promovimi i kapaciteteve, talentit dhe pasionit të këtyre individve, të cilët mund të arrin nivele të krahasueshme me artistët e tjerë, falë përpjekjeve dhe punës së tyre të vazhdueshme.